Prokuroria ka apeluar vendimin e gjykatës së Tiranës e cila shpalli të pafajshëm Kristian Marinaj, 42 vjeçari sipas akuzës ka bashkëpunuar me ish deputetin Mark Froku në vrasjen e Aleksandër Kurtit në vitin 1999 në Bruxelles. Prokuroria pati kërkuar 16 vite burg për Marinaj, kërkesa e cila u rrëzua nga togat e zeza. Madje sipas vendimit, akuzat e ngritura për të pandehurin nuk mund të provohen. Këtë të në gjykatën e Tiranës pritet të lexojë vendimi për Mark Frogun. Ish deputeti nuk është paraqitur. Gjithsesi seanca është hyrë me kërkesë të avokatit të tij, pasi kërkoi kohë që të përgatisë mbrojtjen. Për këtë arsye gjyqi u shty në datën 12 prill. Prokuroria kërkoi dënimin me 25 vite burg për ish deputetin për akuzën e vrasjes fshehjes së pasurisë, pastrimit të parave dhe ndërtimit të palishëm.